korupcioni dhe barirat nda i shpërndarjes e informacionit mes agjensive qeveritare, koordinimi i pamjaftueshëm dhe një sistemi dobut gjysor, vijuan të pengojnë për e sundimit të ligjit në të gjitha nivellet në Shqipëri, përfshirë ato lidhur me luftën kunder terrorizmit. Êshtë këj konstatimi që bënd Departamenti Amerikani shtetit në raportin për terrorizmi në vitin 2022, Me gjitha të raporti vlerëson për shtetjen e fort që Shqipëria i ka ofruar për pjekjeve ndërkomtare kunder terrorizmit duke rja dhe 13 prej të saj nga kampi alholit në Siri dhe duke u angazhuar në rinë të e tyre për gjatë vitit. Vendi ka miratuar strategi komtare kundur terorizmi dhe ekstremizmi të dhundë shumë duke rishikuar strategjin e vetë. Kërcënimi terorizmi në Shqipërinë konsiston të këpërpjeket e organizatave të huaja për të radikalizuar rinin shqiptare. Raporti konstaton se gjatë vitit 2022 nuk janë shënuar incidente terroriste në Shqipëri, ndërsa përmenden akuzat e ngritura nga struktura e posaqme kundur korupcioni dhe krimit të organizuar, nda dy personave që nëzisnin propagandë në favor të organizatës terroriste e ISIS. Në djetor vion më të i dash një qytetar iranianu dënua me 15 vite burg për përgatitje në akteve terroriste. Vetingu i 800 gjykatësve dhe prokurorve për korupcion dhe lidhje me krimin organizuar u kompletua në 75% në fund të vitit të kaluar si pas raportit. Zakaj, sa i përket Kosovës, Dash kritikon dënimet e ulta për akuzat lidhur me terrorizmin, delirimet e parakoshme për këto akuza. Raporti vlerëson se çështjet e sigurisë dhe paqëndrueshmëria politike në veri të Kosovës vazhdon të kufizojë aftësinë e qeverisë për të shtrirë autoritetin e saj në atë pjesë të vendit.